Shoqata e pronarëve shpreh shqetësimin se me buxhetin e vitit 2014 qeveria nuk po i vjen në ndihmë kësaj shtrese, pasi fondet e parashikuara janë minimale. Sipas pronarëve, qeveria po bën regres në këtë drejtim pasi nuk ka përfshirë në buxhet kostot nga vendimet e gjykatës së Strasburgut. Por nga ana tjetër, fondi i parashikuar nga buxheti i shtetit është vetëm 3 milion dollar, ndërsa 13 milion të tjera parashikohen të jenë të ardhurat nga legalizimet. Edhe ke shifra për aluizm, për pagesën e pronarëve që preken nga fondi i aluizmit, mund të themi që vërtet duket 1.3 miliard lek apo 13 milion dollar. Po duhet kemi parasysh që gati 7 milion janë borxh që kanë dalë vendimet e qeverisë të shpronësimit dhe nuk janë paguar akoma pronarët e shpronësuar. Në një takim me kryetarin e Partisë Republikane, kreu i kësaj partie akuzoi qeverinë për mungesë vizioni në zgjidhjet e çështjeve të pronësisë, ndërsa tha se do t'i drejtohet Brukselit për të asistuar në zgjidhjen e ngërçit të pronave. Detyrimet për konvesim financiar pronarëve janë rreth 20 miliard euro të parashikuara sipas ligjit për klimën dhe konvesimin e pronave. Duke ecur me këtë ritëm, konvesimi do duheshin rreth 700 vjet për të kompensuar pronarët. Po ashtu në projekt buxhetin paraqitur nuk janë planifikuar fonde për pronarë që kanë fituar gjyqin në gjykatën e Strasburgut. Qeveria ka premtuar legalizime falas për të gjithë ata që kanë ndërtuar paleje, por ende nuk ka një skem të qartë se si do të veprohet për pronarët e tokës, si dhe ku do të gjenden paratë për kompensimin e tyre.